Prizreni është një nga qytetet më të rëndësishme historike të Kosovës. Mbi këtë qytet të vjetër gjendet Kalaja, e vendosur në maj të Kotrës. Kjo kala ka hyrje pa pagesë dhe është e hapur 24 orë në ditë për vizitorët e shumtë që vinë këtu. Ai ka një numër të shumë të rrugëve të vjetra dhe ndërtesa historike për të zbuluar. Është shumë e kënaqshme të kalosh disa orë vetëm duke ecur nëpër rrugët e vjetra otomane dhe duke parë arkitekturën e bukur. Prizreni gjithashtu ka një numër të konsiderueshëm të xhamive, ku mendohet se janë 40 të tilla. Xhamia Sofi Sinan Pasha u ndërtua në vitet 1600 dhe është një nga vendet më të rëndësishme të perandorisë osmane në vend. Xhamia e dytë është Xhamia Bayrakli. Kjo xhami e shekullit të 14 konsiderohet të jetë një nga më të bukurat në Kosovë. Fal pozitës së favorshme gjeografike, gërshetimit harmonik të këtyre kulturave gjatë historisë dhe një numri të lakmueshëm të monumenteve të gjitha kohërave, Prizreni me plot të drejtë mban epitetin qytet muze. Muzeu në Qiellin e hapur apo edhe të Dubrovniku i Ballkanit, për t'u radhitur si njëri ndër qytetet më të bukura të Kosovës. I vendosur rreth maleve të Sharrit, Prizreni gjatë historisë ishte i njohur si qendër e rëndësishme, kulturore, ekonomike e diplomatike. Treva e Prizrenit është e banuar prej kohësh të lashta dhe ruan dëshmi e monumente arkeologjike nga koha e Neolitit, Bronzit, Hekurit, Antikitetit e këtej. Kjo dëshmohet nga artefaktet e shumta të zbuluara me rastin e gërmimeve arkeologjike të bëra në një varg lokalitetesh. Të dhënat arkeologjike dëshmojnë se Prizreni është njëri ndër qytetet më të vjetra të Evropës juglindore e më gjerë. Prizreni është vendi ku takohen kulturat dhe qytetërimet e ndryshme, kontributi të cilëve ka qenë qendror që qyteti sot të jetë vlerë e qytetërimit botror, sa i përket trashëgimisë kulturore. Në Prizren jetojnë shqiptarët, turqit, romët, bosnjakët, serbët dhe të tjerë. Në mozaikun e përkatësive fetare të qytetarëve të Prizrenit dominohen besimi islam, pastaj besimi katolik, ortodoks dhe besimet e tjera. Prizreni bën pjesë në mesin e qyteteve natyrore, ku intervenimi i dorës së njeriut është mjaft i vogël në krahasim me bukuritë që i ka krijuar vetë natyra. Mbi këtë kontekst të përkryer natyror dhe relief mjaft të përshtatshëm gjeografik, është ndërtuar e gjithë arkitektura dhe civilizimi shumë shekullor i Prizrenit. Prizreni është qyteti i artizanateve. Zanatet vazhdojnë paralelisht me tradicionalen, si për shembull telat e argjendit që ende punohen me një disiplinë dhe dashuri të zjarrt. Qyteti i Prizrenit është i njohur që nga antikiteti si një vend unik në Ballkan për vlerat e trashëgimisë kulturore, të civilizimeve dhe religioneve të ndryshme. Fal pozitës së favorshme gjeografike, gërshetimit harmonik të kulturave gjatë historisë dhe një numri të monumenteve të trashëgimisë kulturore të gjitha kohërave. Qyteti i Prizrenit, si ndër qytetet më të bukura, e mban epitetin e qytetit muze, muzeut në Qiellin e hapur apo edhe të Dubrovnikut të Ballkanit.
Kalaja e Prizrenit është një monument i trashëgimisë kulturore i cili gjendet në qytetin e Prizrenit. Kalaja e Prizrenit konsiderohet simboli i qytetit të Prizrenit dhe një element me rëndësi në identitetin kulturor të Kosovës. Kalaja e Prizrenit është ndërtuar në një kodër të lartë, në një ambient piktoresk dhe në një pozitë jashtëzakonisht strategjike. Kalaja ngrihet mbi qytetin e Prizrenit, sikurse edhe mbi luginën e thellë të Lumbardit dhe rrafshit të Dukaqinit. Një rrugicë nga qendra e qytetit të shpihen në Kala, zgjat rreth 15 minuta ecje në këmbë dhe ju mund të kënaqeni me pamjen e plotë të qytetit, të fotografoni apo thjesht të shikoni diellin duke perënduar. Nëse vini në Prizren, duhet me patjetër të vizitoni shtëpinë muze të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Shtëpitë e ulta ku antarët zhvillonin mbledhjet e tyre sot janë kthyer në muze. Sigurisht nuk duhet humbur vizita ku do të përjetoni një pjesë të rëndësishme të historisë shqiptare. Ura e vjetër e gurit në Prizren është një monument i trashëgimisë kulturore në Prizren. Ura gjendet në qendrën e qytetit të vjetër, përmes të cilës kalon lumi i bardhë. Në anën lindore të saj gjendet ura e Arastës, kurse në anën perëndimore gjendet ura e Naletit. Në bazë të materialit, stilit, teknikës së ndërtimit, supozohet se ura është ndërtuar ka fundit të shekullit 15 ose në fillim të shekullit 16. Përgjatë historisë, Prizreni është njohur me kultura të ndryshme, të cilat shihen edhe në disa nga pjesët më të rëndësishme të qytetit. Çarshia e vjetër, e ndërtuar rreth shekullit 15, e shtruar me kaldrëm e me rrugica të ngushta, gjet një shëtitje në një zonë ku do të dalloni ndikimin e arkitekturës otomane, duke kaluar në sheshin e Shatërvanit apo xhamin e Sinan Pashës. Gjatë gjithë kohës do të shoqëroheni nga rrjedha e lumit Bistrica, Lumbardi. Prizreni është i njohur për përgatitjet nga brumi, ndër të cilat quhen pogaçja, toplia, pitajka me vezë, pitja dhe flia. Gjellët tradicionale të Prizrenit përbëjnë esencën e kuzhinës prizrenase. Gjithashtu, Prizreni shuhet edhe me lloje të ndryshme ëmbëlsirash, si sheqerpare, tespishte, baklava, sytllaç, tullumba dhe hallv, të cilat janë ndër më të preferuarat. Për të mos humbur asnjë nga postimet e reja që ne publikojmë në YouTube, ju sugjerojmë të klikoni në butonin subscribe, por edhe në shenjën e ziles në mënyrë që të njoftoheni gjithmonë që ne publikojmë një video të re në kanal. Ndërkohë, ju mund të sillni mendimet apo opinionet mbi këtë video, por edhe për video të tjera me komentin tuaj në YouTube. Mirë miqtë e mi, atëherë jam sot këtu me një zonjë e cila quhet Flaka Banja, gujtë turistike me përvojë më shumë se 10 vite dhe menaxhere zyrës informative në Prizren për turizmin. Atëherë zonja Flaka do të na flasë për trashëgiminë kulturore, për atraksione turistike që gjenden këtu në Prizren, për historinë, për monumentet kryesore historike, prejardhja e emrit qytetit deri diku dhe objekte rëndësishme të trashëgimisë kulturore këtu në Prizren. Atëherë mund të vazhdojmë bashkë zonja Flaka dhe mund të na thuash diçka për trashëgiminë kulturore, gjithashtu edhe për atraksione turistike, çfarë gjeni turist kur vjen këtu në Prizren? Prizreni njihet si një ndër qytetet më të lashta të Kosovës, pra është qyteti i dytë për nga madhësia pas Prishtinës. Prizreni ngërthen në vete një trashëgimi kulturore dhe natyrore, e cila
e bën unike nga qytetet e tjera. I takon disa kohrave, domethënë Prizreni, duke filluar prej kohës antike, domethënë shekullin 1 apo 2, kur ka filluar të zhvillohet si një qytet i vogël, qytet i vogël. Pas asaj ka filluar të zhvillohet, fillojnë frymat e reja, domethënë fillon perandoria romake, bizantine, otomane, edhe kjo e fundit, domethënë otomane ende ekziston, ku ngërthen në veti trashëgimin shpirtërore, si dhe kulturore, pra ka një trashëgimi të larmishme, duke filluar prej xhamive, kishave ortodokse dhe vetmja është një kishë katolike, e cila më herët ka qenë katedrale, ndërsa tash është katedrale e vogël, sepse madja ekziston në Prishtinë. Gjithashtu kemi edhe teqe të ndryshme, si Bektashi, Helveti, muze. Ajo që është më kryesore është muzeu i lidhjes së Prizrenit. Pastaj kemi muzeun arkeologjik, ku dëshmon se qyteti i Prizrenit është qytet antik dhe përfundi i saj ekziston edhe një qytet tjetër, domethënë një qytet i lashtë. Gjithashtu kemi edhe muzeun etnologjik, po edhe ajo çka është më e veçanta se muzeu, përveç muzeeve, domethënë është edhe kisha e cila dëshmon preardhjen e shqiptarëve, domethënë nga Ilirët, edhe është kisha e Shën e Premtës, e cila është nën mbrojtje të UNESCO-s, domethënë është i vetmi objekt nën mbrojtje të UNESCO-s. Pastaj kemi hamamin e Gazim Mehmet Pashës, pas asaj e kemi edhe rapin 500 vjeçar, çka e bën turistin të veçantë ose të vizitoj këtë vend, është trashëgimia normalisht kulturore dhe natyrore, mikpritja e njerëzve, afërsia, ushqimi tradicional, e cila domethënë i takohet më shumë kohrave otomane, arkitektura, bukuria e saj. Mirë, atëherë Flaka, ne tashmë ndodhemi në një pamje, në një kënd ku duket shumë bukur qyteti i Prizrenit, ku çdo turist në fillim kur vjen këtu Prizren, shikon këtë pamje që ne po shohim në këto momente. Karakteristikë e qytetit është se lumi e ndon qytetin në dy pjesë. Në pjesën e re ku jemi tash ne, mirë po me kalimi në anën tjetër përmes urës është pjesa e vjetër e qytetit. Lumi i cili rrjedh, domethënë në mes, quhet Lumbardhi, i cili rrjedh nga malet e Sharrit, ku është edhe Parku Nacional Sharri. Janë diku 9 ura, po më karakteristike është ura e cila gjendet kjo mbrapa meje, quhet ura e Gurit. Pastaj kemi xhamin e Sinan Pashës, e cila është një xhami me një pozitë shumë karakteristike, sepse gjendet mu në zemër të qytetit. Pas asaj është edhe Shadrvani apo fontana, ku uji vjen nga burimet, nga 4 burimet dhe është uji shumë i pastër. Është interesant se ngërthehen 3 gjuhë, për shembull flasim gjuhën shqipe, si gjuhë e dytë tradicionale është gjuha turke, gjuhë e vjetër turke, e cila është trashëguar nga Osmanlit, nga perandoria osmane. Pastaj nga ata kemi edhe ushqimin, traditat, zakonet, veshjet kombëtare. Gjuhë tjetër është gjuha bosnjake, pastaj gjuha turke dhe së fundi është edhe gjuhë rome. Domethënë është një qytet me 4 gjuhë të cilat dallon nga qytetet tjera, po ashtu edhe është shumë afër në kufi me Shqipërinë. Dhe i ka 2 klima, është klima kontinentale dhe mediterane, domethënë njëra vjen nga malet, tjetra vjen nga Shqipëria. Mirë Flaka, atëherë ndodhemi këtu në qendër, tek sheshi këtu në Prizren, ku kemi edhe çezmën që duket që është pothuajse një simbol i qendrës këtu në Prizren. Çfarë mund të na thuash, kush turist vinë më së shumti këtu në Prizren, nga cili kontinent, nga cili shtet vinë më së shumti këtu në Prizren për ta vizituar qytetin e Prizrenit?
Gjatë vikendeve, si që shini edhe ju, janë vizitorët më së shumti fqinje, si nga Shqipëria dhe Macedonia, ndërsa turistë huaj ka nga më të ndryshmet, vijnë nga Evropa, vijnë nga Turqia, të cilët vijnë të shohin trashëgimin kulturore të parëve të tyre, kohës të Osmanlive, por gjithashtu kemi edhe vizitor nga Japonia, kemi vizitor edhe nga Amerika, Kanadaja, Australia. Gjendemi, për momentin, mu në zemër të qytetit, kjo pjesë quhet Shadrvan, për shkak të fontanës, është emën i vjetër turk, Shadrvan. I shohim këtu 4 fontana, të cilat vijnë nga burimi dhe uji është shumë i pastër, po gjithashtu është edhe një tregim rreth këtij Shadrvanit, se vizitori i parë i cili vjen dhe e pin këtë ujin, ose do të kthehet prapë në vizitë në Prizren dhe Kosovë, ose do të martohet me një nga vendasit e këtuhit dhe do të qëndroj këtu apo do ta marrë me veti bashkëshortin apo bashkëshorten. Është një tregim shumë interesante, po gjithashtu është një urë lidhëse në mes të urës së burrit, të cilën e pa, xhamisë së Sinan Pashas, pastaj mbrapa kemi kishën ortodokse. Dhe më ande është edhe katedralja e vogël, e cila ka qenë katedrale e madhe, por për shkak se është ndërtuar ajo në Prishtinë Nën Terezat, është e dyta për nga madhësia. Turisti kur vjen për herë të parë e viziton këtë pjesë, është pika e parë e cila vizitohet nga turistët, Shadrvani. Jam kurioz për të pyetur nëse turistët vinë më së shumti në fundjavë ose gjatë javës, në cilat periudha vinë më së shumti, pranverë, verë, vjeshtë ose dimër. Duke filluar nga fundi i prillit, fillimi i majit, kretë edhe mvaret nga koha, edhe vera është e stërmbushur jo vetëm me turistë, por edhe shqiptarët, kosovarë të cilët jetojnë në diasporë, po është edhe një muaj më shumti ku kemi vizitor, është edhe koha e dokufestit apo festivali i filmave të metrazhit të shkurt. Po gjithashtu kemi edhe gjatë sezonës së dimrit, sepse si që ceka edhe më herët, kemi qendra të skijimit, kemi 2, njëna është Prevalla, është për fillestar, staza e skijimit, gjithashtu është edhe Brezovica, e cila në kohën e ish Jugosllavisë ka qenë një ndër ski qendrat më të njohura të asaj kohe, por që ende është e njohur për vizitorët dhe është e frekuentuar gjatë sezonit të dimrit nga të huajt, nga zvicranët edhe gjermanët, për shkak të kostës së ulët të shërbimit, si të hoteleve, gastronomisë e tjerë. Përveç, që janë fqinjet që vinë, janë edhe nga qytetet tjera të Kosovës, si Prishtina, Gjilani, Perizoja, Mitrovica, Gjakova, e kalojnë një ditë të tërë në Prizren, duke shijuar bukuritë e këtij qyteti, gastronominë me ushqim tradicional të Prizrenit, e cila është karakteristike, si dhe është një vend, një qytet më unik edhe më turistik se qytetet tjera. Kjo duket. Kjo duket tashmë nga të gjitha imazhet që po shfaqin për shikuesit, duket që është një qytet që vizitohet shumë nga turistët. Po, qyteti i Prizrenit është i njohur edhe në kohrat e mëhershme, sepse ka qenë urë lidhëse në mes të Evropës dhe Greqisë, si dhe Italisë dhe Turqisë, shuajtur Via Ignatia, të gjithë, ata të cilët kanë udhëtuar për tregti në atë kohë, kanë qëndruar një apo disa ditë në shtëpitë
e dedikuara për vizitorë të cilat janë quajtur konak dhe vizitori ka ditë se ajo shtëpi e mban një dhomë për të e cila ka qenë një dhomë gratis, do më thënë, ku vizitori edhe ka qëndru, po gjithashtu ka pas rast të blej fundore si nga argjendi, fundoret nga veshjet e ndryshme dhe të qëndroj edhe të vizitoj si një qytet historik. Mirë Flaka, atëherë të pyes pak për objektet e kultit që janë këtu në Prizren, ku jemi afër një prej këtyre objekteve, i cili vizitohet shumë nga turistë, siç është kjo xhamia këtu. Sa objekte kulti keni, nëse keni ndonjë numër ose shifër se sa objekte kultit mund të jenë këtu në Prizren? Xhamia, do më thonë, më shumëti janë xhamit për shkak se dominon feja muslimane. Janë diku rreth 40 xhami. Pastaj kemi 5 kisha ortodokse dhe është një kishë katolike. Po ashtu kemi edhe të kultit, do më thënë, pjesë e fesë islame që janë edhe teqet. Kjo është derë tradicionale e Prizrenit, e ndërtuar nga druri dhe nga metale. Do më thënë, metali, nëse themi, do më thënë, është e përpunuar nga farkatarët e asaj kohe, ku do më thënë, këtu është një lloj si zile, apo trokitje. Edhe kjo hapja e derës, do më thënë, para se të hyjet, edhe në atë kohë është dashur të trokitet, në mënyrë që të merë leje për të hyrë brenda, po gjatë rrugtimit do të shohim edhe dyert të tjera të vjetra tradicionale së bashku me shtëpi të vjetra, të cilat muret janë diku 1 metër apo 1 metër e gjysmë të gjëra. E veçanta e qytetit, përveç Shadrvanit me 4 fontana, e kemi edhe 6 qismet. Karakteristikë është se çaji i cila konsumohet nga prizrenasit është çaj i zi, dhe sikur të gjithë ta përdorin këtë ujë, do ta shohin se çaji ka një shije më ndryshe, është më e shijshme nga ky ujë i këtu i burimit. Në anën tjetër i kemi një nga shtëpitë e vjetra tradicionale të Prizrenit, kjo këtu, e cila është nën mbrojtje të komunës, dhe më thënë mund të bëhet konzervimi, restaurimi, por asesi të rënohet, dhe më thënë do të qëndroj kështu deri në fund të ekzistimit të kësaj bote. Këtu në këtë shtëpi jeton një familje hebreje. Kur themi hebreje, dhe më thënë gjatë luftës së dytë botërore, hebrejtë të cilët kanë jetuar në Evropë, kanë ardhur dhe janë strehu mu në qytetin e Prizrenit, ku banorët e këtij vendi i kanë pranuar si refugjat, dhe të gjithë janë kthy, vetëm një femën ka mbetë në atë kohë. Pastaj ajo është martuar me një prizrenas dhe ka krijuar familje, ku familja e saj është konvertuar në fenë hebreje. Do të thonë është vetëm një familje në Prizren. Gjendemi pra tek rapi i vjetër, 500 vjeçar, i cili do të thënë quhet Platanius Orientalis, është një nga pemt më të mëdha në Prizren, ku diku 22-3 metra është e gjatë, ndërsa diametri është diku rreth 3 metra. Është një pemë të cilën mund të gjendet edhe në qytetin e Bursës në Turqi, dhe më thënë i takon kohës otomane, dhe brapa kësaj e kemi edhe një rap të vogël, i cili është diku rreth 20 vjeçar. Malet të cilat e rrethojnë qytetin e Prizrenit me bukuritë e saj është domethënë mali Shar, e cila ka një lartësi domethënë diku 2658, është mjaft e vizituar nga të huajt për hiking, por është edhe diçka karakteristike se
në këtë pjesë, domethënë, ata të cilët mirën me blegtori e prodhojnë edhe djathin e sharit, është një djath karakteristik i këtij rajonit. Quhet shari, djathi i sharit, domethënë në bazë të malit shar. Mali i sharit është edhe mbretërisha e Ballkanit me një fjalë, sepse ka një bukuri të veçantë, janë të gjelbruara në sezonën e verës, ndërsa në dimër mbulohen me petkun e bardhë të borrës. Pra gjendemi në kompleksin e lidhjes së Prizrenit. Ky kompleks, domethënë, ka qenë një konferencë ose asamble e parë e shqiptarëve, të cilët diku rreth 300 delegat kanë bërë pjesë në këtë asamble. Kanë ardhur, domethënë, të gjithë shqiptarët të cilët kanë jetuar në trevat e atë kohë, domethënë trevat shqiptare. Qëllimi i mbajtjes së kësaj konference, asambleja ka qenë që mos të coptohen tokat shqiptare, domethënë të jetë ashtu si që ka qenë pas, domethënë, largimit të perandorisë osmane. Ndërtesa e cila ndodhet mbrapa meje, pra pjesë e kompleksit, është origjinale. Në katin e parë është pjesa etnologjike, ndërsa në katin e dytë është pjesa etnografike. Domethënë, pjesën e parë gjenden veshje kombëtare nga gjitha trojet e trevave shqiptare, ndërsa në pjesën e dytë, pjesën etnografike, janë fotografitë e datimit të lidhjes së Prizrenit, të mbajtjes së konferencës asamblesë së parë, e luftës, trimërisë, ku shihet brenda, domethënë, e tërë historia e këtij kompleksi. Dhe është një ndër komplekset më të vizituara nga të huajt dhe nga vendorët. Gjendemi, domethënë, në rrugën e Farkatarëve, ku të gjitha dyqanet, të cilat gjenden në anën e djathtë të kësaj rruge, kanë ushtruar detyrën e farkatarëve, kanë punuar hekurin, kanë vendosur patkojnë të kuajve. Mirë po, emri, domethënë, ka mbet sipas profesionit apo zanatit të cilën është ushtruar më herët në këtë rrugë. Është një prej rrugëve më të frekuentuara dhe më të bukura të Prizrenit. Ku mund të gjenë turistët për guidat ndryshme, për informacionet ndryshme këtu në Prizren? Është zyre informative ku operojmë gati 6 vite, gjithashtu edhe jemi tur operator, Shari Ekotur. Në këtë zyre mund të gjeni informacionet më të ndryshme si harta, guidat, libër, domethënë. Gjithashtu i kemi edhe audio guidet ku turistët mund të ecin vetë duke i ndëgjuar, domethënë, trashëgimin kulturore përmes audio guidave. Domethënë, jemi në qendër të qytetit, afër urës së Gurit apo përballë teqes helvetive. Mirë pra miq, atëherë kjo ishte intervista që përgatita me zonjën Flaka, e cila na ndihmoi shumë në mbarvajtjen e këtij reportazhi, por edhe kësaj video, kështu që ju përshëndes gjithë dhe uroj që ta vizitoni edhe zyrën e Flakës këtu, sepse do të merrni informacione shumë të gjëra për turizmin dhe trashëgiminë kulturore këtu në Prizren. Ju përshëndesim. Jeni të mirëseardhur.